Ndodhëm në vilën e biznesmenit dhe aktivistit shqiptaro-amerikan Ekrem Bardha në Tiranë. Zoti Bardha do të promovoj së shpejti një libër të ri dhe ne biseduam për shumë gjëra, për diasporën e vjetër dhe të re, për Kosovën, vatrën dhe gjendjen politike në Shqipëri, në pranit të vllajt të ti Agim dhe vajzës Donika. Zoti Bardha, mbas librit Larg dhe pranë Shqipërisë, ju bët edhe një libër tjetër. Çfarë kishit për të thënë në librin tjetër? U mendova një ditë dhe nuk kisha ndërmend të shkruaj një librin e dytë. Po mbasi kam pritur shumë kohë dhe kuptova që qoftë në Shqipëri dhe sidomos në Kosovë, nuk i jepnin atë që i takon diasporës kontributi që ka dhënë për pamërsinë e Kosovës. Dhe këtë nuk e them nga ana ime personale, po flas dhe mendova të shkruaj këtë libër të them të vërtetën që kuptova që ishte një mungesë ose një keq kuptim me dashje o pa dashje, po që duhet të tregoje e vërteta kontributi që ka dhënë diaspora e Amerikës. Dhe i bindur, si një aktivist dhe qindra të tjerë në diasporë në Amerikë, që potposisht e diaspora të binte diplomacinë amerikane deri në Kongres Amerikan, deri në Senatin Amerikan, senatore, kongresist, që njerëz të shkuar, mund të përmend 2-3 persona, për shembull kongresisti Brumfield, që ka dënuar Jugoslavin për patë drejtë trajtimit të keq të shqiptarëve në Kosovë, dhe të padritet e shqiptarve që një genocid i papar i politikës të Miloševićit, dhe shqiptarët janë shumë herë në histori janë bashkuar, po edhe këtë herë shqiptarët e diasporës të Amerikës u bashkuan të gjithë, të majtë të djathtë, dhe si cili ka dhënë kontributin e vetë. Tani, me pak fjalë duhet të them, lexuesit që të dinë të vërtetën, e vërteta është, ne bindëm Kongresin Amerikan, senator, kongresist, të përmend Brumfieldit si që thash, kongresisti Brumfield, njeri i madh dhe që ka dhënë një kontribut të veçantë, miku i Jim James, Bob Dole, që ishte me pozitë të madhe kryetari i Senatit Amerikan dhe kandidat për prezident, ka vizituar Kosovën 2 herë, ka folur për krimet e Miloševićit në Kosovë, të gjitha këto, edhe sot, kur bisedoj me shumë njerëz, shoh që shumë pak dijeni kanë për Kosovën. Si erdhi pamërësia? Duhet të them dhe me krenari që pa tjetër lufta heroike e UÇK-s, lindja e ushtrisë çlirimtare që luftuan heroikisht, ata dhanë një kontribut të jashtëzakonshëm. Nga ana tjetër mos harojmë presidentin e Kosovës, Ibrahim Rugova, që ka dhënë një kontribut për politikën e tij të mençur, dhe të dyja këto kanë dhënë një kontribut të veçantë. Por i kemi bërë dhe një intervistë zotit Asim Thaçi dhe unë e kam botuar dhe në këtë libër këtu, i cili shprehet. Pyetja e zotit kryeministër Ramush Haradinaj ishte, a do të merte Kosova pamërsin me luftën tuaj
dhe shumë të tjerë liderët të Kosovës, të UÇK-s, dhe udhëheqja e presidentit Ibrahim Rugova, a mund të realizojë një pavarësi? Dhe ajo shprehmisht u shpreh. Do ishte një luftë e dhimbshme, humbje të mëdha, por do ishte në pikë pyetje se a do të realizojë pa Amerikën, pa mbështetjen e Amerikës, diasporës të Amerikës. Pra, kryesisht, këtu do gjeni të vërtetën se si u realizua, si erdhi pavarësia e Kosovës. Dhe cili është kontributi i shqiptarëve të Amerikës edhe ju nga diaspora vjetër për demokratizimin e Shqipërisë? Në diasporë të Amerikës e kemi pritur pa durim për që Shqipëria të ketë marrëdhënie diplomatike me Amerikën, sepse Amerika është një shtet gjigant dhe ka dhënë prova për pavarësinë e Kosovës deri në Wilsoni, presidenti Wilson. Edhe shpresa e demokratizimit në Shqipëri ishte që do vinte në Amerikë dhe në të diaspora Amerikës, dhe kjo u realizua. Në gjithë atë luftë që bëtë ju për demokratizimin e Shqipërisë, për më shumë se 45 vjetë ju ju konsideruan ose ju vonë damkën, armiqtë popullit. Si ndiheshit ju me atë punën që bënit ju, ju ishit idealista dhe kishit ideale, në një kohë që regjimi ju quante armiqtë popullit? Por regjimi, sigurisht, ato ishin akuza që kur e mendoj dhe sot, mund të themi janë dhe me bindje, qesharake dhe pa kuptim fare. Në shumë raste, për shembull, unë jam akuzuar personalisht në shteti komunist, si armiku i popullit, kulak, fashiste. Edhe kanë të drejtë që unë kam qenë fashist, sepse dhe mosha, kur okupimi fashist në 39-ën, unë isha 6 vjetë. Kjo është pak qesharake, më duket. Do duhet them që kjo ishte sistemi komunist, që ne, po t'ishe idiat, po t'ishe ballista, po zogista, po monarkista, e tjera, do të ishe fashist, tratar, e tjera. Ne nuk ishim tratar, ne ishim adetar. E donim Shqipërinë. Nuk kishte kjo. E donim dhe u larguam nga Shqipëria. Një nga ta jam dhe unë, dhe mira të tjerë. U detyruam të largohemi, sepse ata që qëndruan këtu u ekzekutuan, u përsekutuan, u torturuan në krimet më të tmerrshme të gjatë kohës të njerëzimit, të historisë tonë, që është një histori që nuk duhet të përsëritet më. Dhe kjo është një tjetër që mua më vjen keq, që akoma nuk është kuptuar, akoma në bankat e studentëve të rinjve në Shqipëri lexohet po ajo diktaturë dhe shkollat tona, ajo nuk është ndryshuar situata e diktaturës për 40 vjet. Dhe duhet që të ketë një ndryshim, të korrigjohet historia. Nuk është ajo histori 45 vjet e Enver Hoxhës. Është një histori e hidhur, e dhimbshme për popullin shqiptar. Çfarë kujtoni ju sot në ato vitet e para, kur erdhen për herë të parë dhe udhëhisit e parë shqiptar të demokracisë, siç ishte profesor Berisha së bashku me Gramos Pashkun? Ne e mbështetëm në përgjithësi diaspora Amerikës, një nga ta jam dhe unë. Unë jam sponsorizusi i dy personave të Berisha, doktor Berisha dhe Gramos Pashko. Unë nuk kisha dieni për Berishën, nuk e njifja. Por Berisha, kur unë isha i autorizuar në Departamenti Shtetit për një udhëtim në Departamentin e Shtetit në Washington, D.C.,
Jam marrë me këtë dhe ishe ngarkuar në departamenti shtetit unë dhe zoti Skënder Perolli. Edhe ai një aktivist, një adetar që njifet në jeton në New York. Dhe ne ishim përgjegjës për të sjellë këta dy persona të cilët unë me një telefonat në Shqipëri departamenti shtetit sugjeroi që të jenë dy persona të Partisë Demokratike. Dhe me personin që fola me Petrit Dani, që ka vdek tash, ai sugjeroi tha që dy më të përgatitur dhe që për të ardhur në Washington, kërkesën që bëni ju, zoti Bardha, është zoti Sali Berisha, doktor Berisha dhe Gramos Pashko. Dhe unë isha në Washington në këtë kohë dhe japim dy emra, Sali Berisha dhe Gramos Pashko. Kështu që të vizita e tyre e parë i kemi pritur në JFK në New York me disa aktivistat të tjerë dhe kemi qëndruar një natë në New York, udhëtuam për në Washington të nesmen, aty qëndruam disa ditë dhe me takime me Departamentin e Shtetit, Kongresin Amerikan dhe disa takime të zotit Berisha dhe Gramos Pashkos. Kjo ishte një gëzim i madh që arriti që Shqipëria të demokratizohej. Dhe ishte një datë historike për popullin shqiptar që mbas një komunizmi të rrept, një komunizmi të pa imagjinueshëm që populli shqiptar jetoi për 45 vjet. Ky ishte takimi i parë i dy liderëve shqiptar që erdhën në Kongresin Amerikan. Çfarë ju bëri përshtypje nga ky takim dhe nga fjalimet e tyre? Na bëri përshtypje që me të vërtetë u bindëm që të dy personat që përmendëm ishin të kualifikuar të flisin me takimet që bëm në Departamentin e Shtetit, Gramozi dhe Sali Berisha, dhe me takimet që u bën me disa senatorë. Dhe u bindëm që këta ishin me të vërtet potencial për leadership në Shqipëri, për udhëheqjen e një udhëheqje demokratike, pluralizëm në Shqipëri. Por kemi patur edhe shumë pengesa, po ju tregoj shkurt që arritëm në Detroit, Michigan aty ku unë jetoj për 60 vjet. Edhe aty kur është teqeja bektashiane e Baba Recepit, e para teqeja që është në Amerikë, që është hapur në vitin 1951. Dhe ai ftoi Berishën dhe Pashkon për një drek. Patëm kundështime në komuniteti aty, deshin të organizonin një demonstrat që edhe unë personalisht jam kritikuar, sepse kritikën që më bënin ishte që ti po merresh me dy komunista, ish komunista. Pra protesta do të ishte kundra... Protesta kundra Sali Berishës dhe Gramos Pashkos. Unë e pranova Gramos Pashkon, e dinje që ishte biri Josip Pashkos, prokurori përgjithshëm, që dënimet e tia nuk kishte 10-15 20 vjet, ishin me vdekje. Domethënë një kriminal. Por kuptova që do ishte shtresa komuniste, ish komunistat që do ta merrin prap pushtetin në ajo, dhe sepse shtresa
që ata e quanin reaksionare, ballistat, zogistat. Ata i eliminuan, i ekzekutuan, siç dihet, ose siç thash që historia e vërtet nuk dihet akoma. Në qoftë se do dihet historia, këto janë krimet e komunizmit. Megjithatë, baba Recepi u tha atyre që ishin për një demonstrat, që të mos pranonin, baba Recepi të mos pranonte të jepe një drek për Berishën dhe për Pashkon. Edhe u tha, o djem, ulin i pendët, ti provojmë që a janë demokrat, ato punojnë për demokraci, dhe a ere t'i gjykojmë. Fjallë të mençura. Edhe si do rinë fakt? Edhe këshu bë, Darka u realizua, Dreka u realizua, dhe muar pjesë mi qindet sa veta, dhe pa fjallë bën pyetje Zotit Berisha, Zotit Pashko, dhe kaloi shumë mirë. Tashti viret dhe pikpyetje që shqiptarët a kanë mbetur të kënaqur që pluralizmi erdhi, demokracia erdhi, se po shkojnë 30 e sa vjetë. 32 vjetë. Kjo është pyetja që ja u lë të tjerëve të japin përgjigje. Zoti Bardha, si protagonisti i shumë çështjeve shqiptare, sidomos këto në diasporë, si e sheh diasporën vitet e fundit, këto tre dekadat e fundit? A ka rënje? A është ajo diaspora që ka qenë siç keni qenë ju përpara 90-s? Pyetje me vend. Për fat të keq, përgjigja ime është jo. Edhe unë nuk mund ta kuptoj, por dhe kuptohet. Dhe jasë se pse kuptohet. Të japim kredit diasporës që diaspora e thash dhe e them dhe do ta them që në histori u bë një bashkim total për pavarësinë e Kosovës. Dhe kjo është një fitore e madhe. Lobimi shqiptar i diasporës për pavarësinë e Kosovës, unë e krasoj me atë të Izraelit, me grekërit dhe disa lobime të tjera të shteteve si Italia e të tjera e të tjera. Po jam krenar të them për këtë. Diaspora sot duhet të pranojmë nuk është ajo diasporës e 90-s, 80-s, 99-s. Ne ajo që ishte më e rëndësishme ishte që trevat tona të okupuara në armiqtë tonë shekullor u realizua. A ka sukses më të madh, po ishte krejt mobilizimi i shqiptarëve, lobim i pamagjinushëm, me miliona dollarë janë shpenzuar për lobimin e Kosovës. Edhe më duket se edhe kjo është një tjetër që pjesa më e madhe nuk e din realitetin. Ka edhe persona, që është e drejtë e tyre, që dalin si kur duan të marrin kredi. Ore zëtëni. Është e pa që të mendosh që disa persona që marrin kredi si kur kanë dhënë një kontribut të madhë për Kosovën, është e papranueshme, sepse lobimi total i shqiptarëve që u mobilizuan dhe u bashkuan,
Që ajo që ishte, që ka thënë dhe Faik Konica i madh, që lobim nuk mund të ndërhyjë në Kongresin Amerikan. Edhe çdo shtet që merë pavarësi, dhe si ajo e Kosovës, varet nga lobimi që shqiptarët bën në dhe duan fitus në Kongresin Amerikan. Ne të gjithë shqiptarët, dhe ajo që s'kishte 50 dollar dhe ajo dha 50 dollar. Dhe ishte një fitore pa parë në historinë tonë. Prandaj me shkurt të them, por sot është ndryshe, dhe pse diaspora nuk është e bashkuar. Se sot kemi shtet Kosovën, Shqipëria sigurisht ka dhe ajo problemet e veta. Qoftë në e majtë socialiste apo demokrate, ka dhe ajo problemet. Ka probleme që mua më shqetëson ajo ikja, mos themi aratisje, se nuk është një lloj aratisja e jote dhe imja, zoti Bekir, me sot, por të rinjt po ikin në Shqipëria. Edhe këtë pyetje ja bëj dhe shtetit socialist, dhe parlamentit shqiptar, dhe partisë demokratike, se pse shqiptarët largohen nga Shqipëria. Zoti Barta, ju njiheni si biznesmeni suksesshëm, por dhe si veprimtar dhe aktivist i njohur në komunitetin shqiptar. Ju morët edhe gazetën Iliria. Pse? Una dua të përmend që një aktivist patriot, Heri Bajraktari, ai ishte i pari që hapi gazetën Iliria. Dhe edhe ju e përmendët në librin tuaj, që promovua para 3 ditëve. Bajraktari për arsyet e tia që dha një kontribut të madh për çështjen e Kosovës, donte që të largohej, po donte të binte gazeta Iliria në një dorë të mirë patriotike, që si unë dhe shumë shqiptarë të tjerë. Kështu ram dakord dhe unë mendova të jap një kontribut për problemin e Kosovës. Dhe shumë njerëz nuk e din rolin që ka luajtur gazeta Iliria, që të ka të bëjë me aktivitetet e diasporës, lobimi shqiptar. Një diplomat i madh kemi qenë në restorantin e një aktivist shqiptar, puro shqiptar, Bruno Selima, në restorantin e tia, në disa takime që kemi bërë me Richard Holbrook, një diplomat i njohur i Amerikës, dhe që ka dhënë një kontribut të madh për pavarësinë e Kosovës. Ai është prehur, edhe congratulations, urime, tha zoti Barta. Kur aty mori, u komunikua se unë isha blerës i gazetës Iliria, tha, kam mësuar shumë nga gazeta Iliria, këto fjalë për fjalë. Dhe i uroj sukses. Përgjigja ime ishte që duhet që Bajraktari të zëvendësoj me një person që gazeta Iliria të mos mbylli, sepse ishim në pragun e pavarësisë të Kosovës, kur Kosova dhe kosovarët masakroheshin nga kriminali Milošević. Dhe unë këtë investim e bëra për Kosovën. Jo se fitove diçka? Jo, kam humbur shumë pare. Shumë pare. Zoti Barta, por nuk e quaj humbje unë, e quaj fitore. Se fitore për Kosovën. Me qenë se jemi në minutat e fundit të kësaj interviste, nëse kishe një mesazh dhe do ta përcjellje nëpërmjet televizorit ton, cili është ai mesazh që përcjell Ekrem Barta sot nga Tirana? Kur mesazhi im do të ishte që shqiptarët të kenë kujdes dhe e them me këtë se shoh rrezikun
Nuk e besoj që komunizmi të përsëritet më. Jam i bindur për këtë. Mund të them jam i bindur, por ndonjëherë dhe mendoj që çfarë po lexojnë në gazeta që edhe çfarë si e shkruar historia që akoma po ajo histori që nuk është ndryshuar historie 45 vjet. Kjo më qetëson. Shqiptarët do të jap një tien gjithmonë shqiptarët kanë qenë me Amerikën. Shqiptarët duhet të jenë vëmendjen ta kenë me Amerikën. Jo vetëm Amerika, po kemi edhe aliatët e Evropës edhe Britaninë. Se edhe Shqipëria mund të jetë në rrezik. Edhe Kosova po e po. Dhe që e kaluara të mos përsëritet më, shqiptarët duhet të kuptojnë që ka qenë një e kaluar e të mërshme. Dhe të jemi më të bashkuar, të jemi më tolerant dhe të shohim njëri tjetrin jo si armik, po motra dhe vlezër. Ky është mesazhi im dhe këtë unë kam kuptuar që ekstremizmi është i dëmshëm. Ekstremizmi i djathtë apo i majtë është shumë i dëmshëm. Dhe duhet të kuptojmë demokracinë e Amerikës, të sjellim demokracinë e Amerikës këtu sidoqoftë pak a shumë dhe kjo është porosia ime. Ju faleminderit, ishte kënaqësi që ishim me ju sot në Tiranë në këtë bisedë. Falenderoj juve.